Mirë se erdhët të dashur miq, do të jemi në këndin ton të ekselencës, sepse është e mërkurë, jemi me studentët për të intervistuar një personazh shumë të njohur, sepse sikundër e përmenda edhe në hyrje të këtij emisioni, është personi ose ministri më i gjatë në etapa të ndryshme të epokës së tranzicionit në këto 25 vite, vetëm për faktin se ka mbajtur 4 herë postin e ministrit dhe 5 herë postin e deputetit. I përshëndes studentët Rigelsin dhe Albinën. Urime dhe për ditëlindjen sot Albina, Elsa dhe Gjensila. Formojmë së bashku puzzle-in dhe më pas materialin për personazhin ton. Do thoya një profesorët më të suksesshëm të ekonomisë. Ministri i Partisë Demokratike. Ekonomisti i shkëlqyer i Shqipërisë. Deputet me mandate shumë të gjata. Ndiqeni edhe ju materialin apo shënimin e gazetares ton Elda Lami, rikthehemi për të filluar bisedën me të. Janë ju të pakta sfidat që i është dashur të kaloj në jetën profesionale, në momentin kur është përballur me detyrat edhe në kohë të vështira, për të personalisht dhe për Shqipërinë. Ish pedagog, e njihet në opinionin publik më shumë si politikan e zoti dhe ekonomist liberal. Ai është ministri më i gjatë në etapa të ndryshme të epokës së tranzicionit. Në periudhën 1991-2013, Genc Rulli është bërë 4 herë ministër dhe 5 herë deputet. Ai u bë për herë të parë ministër në Qeverinë e Stabilitetit në qershor të vitit 1991, ministër i Financave. Më pas u zgjerua edhe në drejtimin e ekonomisë. Genc Rulli është një nga 3 deputetët e sotëm të Partisë Demokratike, të zgjedhur në vitin 2013, e cili ka qenë deputet edhe në parlamentin e parë pluralist, të zgjedhur në vitin 1991. E ndërsa do të mendonim si Churchill se politika nuk është lojë, por është biznesi më serioz, për Ulin, kokëforësia dhe fanatizmi në politikëbërje është vetëm i dëmshëm. Politika vërtet premton më shumë se ç'është realja, po mundohet mos kaloj ke fantastikja. Kur zgjedhjet janë në prag, ai nuk preferon ta tregoj sot drejtimin që do të marrë në një të ardhmë të afërt. Preferoj shumë intervistat individuale më shumë se debatin e gladiatorëve. Është e vërtet Genc, legjenda urbane që qarkullon për ju që ju jeni frikshëm i pasur? Frikshëm i pasur në Shqipëri s'ka asnjë. Nuk ka. Po natyrisht nuk jam. Dhe nuk ka qenë objektivi im të jem frikshëm. A mendon Genc Rulli sikundër ishte i mendimit Konica në vitin 1898? Se përmirësimi ekonomik është një detyrë urgjente, që interesat ekonomike të Shqipërisë ti paraprin çdo vlerësimi të karakterit politik? Po si ekonomist, a mendon Rulli sikundër Einstein se gjëja më e vështirë në botë për të kuptuar është tatimi mbi të ardhurat? Zoti Rulli, mirë se erdhët në këndin e ekselencës. Gjithë, ju faleminderit. Do donim tani më njëherë me përgjigjen që Elda Lami më shtron në shënimin e saj. Gjëja më e vështirë në botë për të kuptuar është tatimi mbi të ardhurat si ekonomist. Jo, zbesoj, në të rrugë të gjatë. Zbesoj ndonë se duat kujtoj detaj. Në vitin 1993 ose 1994, kur donim të fusim tatimin mbi shitjen, jo tatimin e vlerës shtruar, fillimisht u fusi tatimi thjesht mbi shitjen, do fusim tatimin e vlerës shtruar. Dhe kam shkuar në darkë në parlament, në mbledhjen e grupit. Deputetët atëherë ishin shumë më kërkues se sot, doni t'i kuptonin gjërat që votonin nesër, dhe mora dhe i tabelë zesh që t'ju shpjegoja si funksiononte tatimi i vlerës shtruar. Ktheva më rolin e pedagogut dhe e shpjegova në atë mënyrë. Ai është lofta i tatimit i vështirë. Tatimi mbi të ardhurat është shumë i thjeshtë, vetëm ka një gjë që tregon që shoqëria, individi është në një fazë shumë të disiplinuar, dhe madje tatimi kryesor në gjithë vendet perëndimore është tatimi mbi të ardhurat, jo tatimi mbi vlerën e shtruar. Ne kemi krejt kundërt, kemi tatimin e vlerës shtruar. Sepse ati si shpëton do, dhe sa këti dhe i shpëton. Po, pyetjes ose përkufizimit, se si du të da përkufizoni pikërisht të rekord që keni arritur, sepse jeni i vetmi në lojnë, ose të pak të mbrenda Partisë Demokratike, ishë keni batur më te për poste drejtuese, 4 herë minister, 5 herë deputet. Por relativisht, në moshë të re e keni veshur kostumin e politikanit, kur ende ishit profesor dhe doktor i shkencave, gjatë kësaj rrugë dhe gjatë kësaj karjere të gjatë, ju ka bërë ekonomistë të mirë apo ekonomistë të keqë politika? Sa ju ka ndikuar në formin? Jam, midis të qënit teknokrat apo ekonomistë dhe politikan, kam preferuar të sakrifikohet më shumë politikani sësa ekonomistë. Ekonomistën e kam rojtu. Jeni akoma, vazhdoni të gjykoni si një ekonomistë dhe duke patur parasysh gjendjen aktuale ekonomisë në Shqipërinë. Nuk është njeriu që mendon vetëm të qem, atje politikani
pavarësisht nga lodhja e madhe që kanë shqiptarët në këto 25 vjet në politikane, politikani janë njerëzit që bëjnë politikën, janë politikanët, politikanët profesionistë. Sa më profesionistë janë, sa më dedikuar të janë, aq më mirë bëjnë. Kështu që dhe eksperjenca politike është diçka që s'ka universitet që ta jep. Ashtu siç Niki e përmendi pak më parë, ju jeni ndër ministrat më gjatë epokës së tranzicionit. Gjë që nuk kupton se keni qenë një politikan shumë i suksesshëm, por cili ka qenë çelësi i këtij suksesi dhe çfarë ju ka motivuar juve të ishit në të bëshit pjesë e Partisë Demokratike, të ndashit për një periudhë kohë dhe pastaj të ribashkoheshit prapë të jeni në familjen e Partisë Demokratike për kaq shumë vite me radhë. Pra, do të thoja një jetë në politikë dhe suksesi juaj si është arritur, si ka ardhur? Po them, nuk ka qenë për më tepër gjatë të regjimit më parashëm nuk mund të kishe projeksione dhe synime për një karrierë politike. Karriera politike përcaktohet nga partia për ata që përzgjidheshin për saj. Ndoshta pikërisht sepse ishim kontestues të atij regjimi, sigurisht në vitin 90, sidomos e kulmuar me lëvizjen studentore, afërsia që kishim si pedagog dhe po ta shohim ndër intelektualët ju afruan, jo shumë, se thuhet që intelektualët ju afruan gjithë shumë pak ju afruan atë kohë, më thon po, po në atë kohë shumë pak, kryesisht vinin nga ambienti i pedagogëve, edhe pak më liberal si ambient, por për më tepër më i lidhur me studentët. Që që ke një lidhje, një futje rastësore në politik, jo se ishe larg synimeve të mia, mentalitetit tim, si shumë si mjaft intelektual tjerë, të shikojnë, u ndaj antikonformizmin, dhe më thëmë duke më sënë, përputhje me atë regjim, me politikat e ti, me mizorin e ti, duhet të them, dhe natyrisht befa si ditë gjëndesh në politikë. Gjëndesh politikë, po prapë si një kontestu, si një rebel, se që ditën që më është propozuar dhe ministru, në s'kam qënë Shqipëri, kam qënë Prag në një kurs të mujor, gjatë në thejnjishe, njëva si këmë propozuar në diçka turpshme. Për se të turpshme? Si ishe kjo? Ka që pisë të duke politika? Si do bëjë ministrë, për këtë hymë neve, në këtë lëvizje, në këtë revolucion, për e qoj, për të bërë ministrë, që që ishe diçka që e kam refuzuar, gati që e imu i rjeshtë. Që fa ju bindi që të panohet më pas? Në që shorë, nëse njështë në zgëbë e kini marë si... Duke se ju përqio më pasë, se morët dhe postë të tjera nga Ministri Finansës dhe zgjeruat Ministri në bëgë Ministri Finansës. Nuk është zgjerje në sirtarë gjerave të bukra, është pasaj këthet një detyrim, këthet një impenjim. Në fundit, ku që të bëndë? Ne, a i grupi vogël që ishin situat drejtuosit, dhe për më tepër që vinin nga i përvoj shkencore, pedagogike, intelektuale, neve në takonde. Pra, e keni bërë me pasion? Kjo është më rëndësishme, se të kesh një post të tjo? Kur bërë e pytjen cili është qelësi i suksesit, dedikimi dhe pasioni. Po nuk patë këto dyja nuk e sukses. Po kjo jërti si një detyrim moral që ju kishit ndaj vetës, ndaj punës që kishit ndaj vetës, ndaj personave që ju kishin ftuar për qënë pjesë e Partisë Demokratike. Jo, së më ftoj njeri, pjesë e Partisë Demokratike, unë jam nga ta që ka që janë dëthëmelusin e Partisë Demokratike. Po, po, ju bët pjesë e Partisë Demokratike... Jam dakor, por ju bët pjesë e Partisë Demokratike sepse ju ndjeshit konservatore dhe besuat se kjo forës konservatore mund të sjellë një gjë të mirë, sepse në njësë nga pikpamja juaj e ekonomisë jeni disi liberal për sa të përket taksimit. Konservator bëhesh kur jeton. Dhe fjallë konservator s'ka vetëm konotacion të keqë. Partia Demokratike është një partia antikomuniste. Ba, në një vështrim, edhe si një partia liberale, e lirive. Kështu që pa dyshim ajo që në përputhje me atë që unë kisha krijuar, mentalitetin tim, botëkuptimin tim brendshëm, kulturën tim të brendshme, dhe natyrshëm duhet të isha aty. Po të them sot, sikur të kthehet sot historia, jam i bindur do të gjendesha prapë në të njëjtat shkallë, në të njëjtat momente. Sa po përmendë që Partia Demokratike erdhi si partia e liberalëve, pra e lirë, ju keni qenë i lirë në vendime që keni marrë, apo shpesh herë keni qenë imponuar nga kryesisht lideri i atëhershëm që ishte Berisha? Atëherë ka pas margje shumë të mëdha e lirie. Vinin gjithë si personazhe, kishin Saturn e vetë, asnjëherë s'ka liri absolute. Kufizohesh... Bëhet anarki, pse? Kufizohesh nga vetvetja, kufizohesh nga të tjerët, kufizohesh nga ajo që dominon, cila zgjidhja që duhet bërë, do pranosh kompromise. Pra, njeriu i lirë nuk do të thotë që është një njeri anarkist, siç përmendi djalë, që ka lirë, edhe nuk ka njerëz të lirë. Derisa ne si individ të lirë kemi menduar të krijojmë një shoqëri, të jemi në raporte shoqërore dhe ligjore me njëri tjetrin, kufizojmë një pjesë lirisë,
sepse vazhdon liria e tjetrit. Që ti ta marrim kraun edhe krau këtij pyetje, vetëm se nuk se nuk e kemi vëshë me radhë. Në 1997 ju larguat nga Partia Demokratike. Unë doja dija 1, 2, 3, nëse mund mi thuash arsyet sepse u larguat në 97-ën. Besoj jam. Çfarë ndryshoi që ju bindi për doktrinën 2005-ën? Besoj jam. Tash për pjesë e historisë, dijen, ka qenë kryesisht ka qenë kriza e filluar në 96-ën. Pavarësisht se unë kisha dhënë, kam dhënë dorëqen, ka pasur si ministri, e mos gaboj në fund të 93-shit. Kanë qenë mos dakordësitë mia me Berisha. Më konkretisht. Ishte propozuesi dhe ai ishte kontestuesi apo? Apo e kundërta. Ishim dy mentalitete ndryshme. Dy mentalitete ndryshme, të cilat shkonin në konflikt. Dhe unë dhash dorëqen dhe pasaj jam larguar ose dhe jemi larguar, pati dhe mënyra të përjashtimit, në 96 në prag të krizës, në 97-ës, dhe o fundi 96-ës o fillimi vitit 97, kur një mbledhje qytetit kombëtar, ne propozojmë një grup deputetësh, propozojmë një rrugëzgjidhje politike, që më shkonde situatën në konflikt ku dhe faktikisht vajtë. Kjo sigurisht nuk u bërë që ratë parë nga Berisha, për të mos humbur ai iniciativën e marrjes vendimeve dhe gjetjes zgjidhjeve. Historia ne e dha ne drejtën. Ne kishim sugjeruar më drejtë. Ju kishni një grup përveç jush ju mbështetën? Kemi qenë një grup deputetësh. Kush mund të më thonë? Dasha Mirshe, Alfred Sereqi, Ariana Nati, Tomor Dosi, ka qenë një grup deputetësh. Çfarë ndodhi që në 2005-ën ju u ribashkuat? U rikthyer. Unë qendrova larg politikës, por ta shifrin ato vite nuk është se vajta në koalicencë, as për pushime, kam qenë këtu në Shqipëri, kam drejtuar një institut, Institutin e Studimeve Ndërkombëtare, një think tank, ku dhe aty, duke i ndëjtur, besoj që ishe një nga think tankët më të mirë dhe më të fuqishëm të Shqipëris, më me zë, në Shqipëri dhe jasaj. Në 2005-ën, që edhe një reflektim, jo vetëm nga fati që pata... Që një ftesë e dytë e Berishës, apo? Ftesa e kam pasur, që në 2001-ishit, nga PD-ja dhe nga Berisha, për të rikthyer. Po ishte edhe një moment i imi i largimit nga politika që nuk ishte shumë e lehtë të vendosja në planin personal. Ti rikthehem pra politikës apo jo? Kështu që në 2005-ën, duke menduar që nga gjëra kishin ndryshuar edhe në qëndrimin e PD-s dhe leadershipit të PD-s, ishte e nevojshme, tepër e nevojshme të bënte një ndryshim politik. Dhe ju bashkova asaj kauze me bindjen time, me zgjedhjen time. Jo duke menduar që do bëhesha ministër, ishte i kuriozitet dhe i konsumuar nga ana ime. Thjesht që doja të kontribuoja në një fitore në ndryshimin. Dhe besoj arrita diçka. Në këto 22 vjet, 22-25 vjet që keni qenë aktiv politik, do të thotë që keni patur edhe një miqësi personale me Berishën, le ta themi. Do më thuash një karakter të veçantë politika nuk ka personal. Takohesh besoj për ditë, ishte kryetari partisë. Politika nuk ka miqësi, nuk ka dashuri, këto janë gjëra. Do të thosh një tip parë, një tip që s'ka ndryshuar. Ka bashkëpunim dhe ka nevojë për njëri tjetrin. Jo, do të thësh një tip parë Zotit Berisha në aspektin jo politikan, në aspektin personal që ju e vlersoni. Do të ndalni. I vlersoj këmbgulljen që ka. I vlersoj dedikimin ndaj punës së shtetit, Berisha në punën e shtetit, në politikë. Ka jetën e i murgu, është nga të njëra si futë në zyrë në orë 8 mëngjesit dhe delë 2 darkës, gjithë se gjenë ke shumë politikanë tjerë, duan më shumë skenën dhe estradën e politikës, se sa atë që është vërtet puna, të cilë njëzit e rëndon pak e njofën, cilë është puna e vërtet e kritikë. Një kritikë, vetëm një kritikë, që se jemi një kritikë që keni, në ndjesë. Kritikë është karakteri i ti, imponus, autoritar, të cilat vetë vetiu e vënë në zgrip në disa rrethana të politikës. Po leadershipin e Zotit Bashës si e gjykoni? Basha është i politikan më i ri dhe është në maturim e sipër si lider, nuk është kollaj të bëhet lider, të duhet mjaft investim politik, ka të bëjë edhe me tipin. Ju vetë, Zotë Luli, në fakt, jeni nga ata politikan profesionist, e me gjitha të ne ju shojmë shumë pak në daljet mediatike, jeni disi rezervuar, jo shumë aktiv. Ashtë ka një taktike juaj apo? Ma do mundja nuk e kam shohur të gjë, dhe në intervisa të ndryshme që jam bërë në këtë një vit, a i vit e gjysë, kam deklaruar që jam vetë, është zgjedhja ime dhe vullneti im që i qëndroj largë dhe lartë
Ju ka ndihmuar kjo zgjedhje për të ardhur përpara apo? Ë? Ju ka ndihmuar kjo zgjedhje? Jo, më ka ndihmuar. Është një gjë që kam drejt ta gjykoj unë dhe ta vendos unë për vetë. Kundërshton zoti Berisha nga zoti Basha, nëse më pas thoni. Po. Nuk dua të jem pjesë e një butaforie politike, sidomos politika në parlament, në shumë deklarime publike, është më shumë butafori. Dhe parazgjedh me drejtën time të mos jem pjesë e saj. Po për leadershipin zotin Rama të Partisë Socialiste, çfarë komenti keni? Si është si lider edhe çfarë cilësi çfarë atributet ka? Si lider është disaster. Si njeri e njoft, ndofta e kam të njohur më parë se sa Berishën. Kemi qenë shok dhe miq bashk. Si lider është problematik. Dhe e provoj t'i gërishin këto 4 vite. Sipas jush. Ka një problem madh me gjithë politikanët. Shqiptarë ndoftë as pjesë e kulturës, son. Nuk mund pretendojmë që politikanët shqiptarët janë si politikanët e europianë. Kanë lindur këtu dhe janë pjesë e këtij mentaliteti. Shumë shpejt kalojnë në autoritarizëm, një vetësiguri të madhe. Nuk dëgjojnë më. Dhe më e keq është kur nuk kuptojnë më. Po popullin, si e shikni në raport me besueshmërinë ndaj këtyre lidhjeve dhe politikës në përgjithësi? Ka rënë këtu mund të thoni, ka rënë shumë besueshmëria te politika. Sigurisht populli ka një fat që duke qenë një identitet kolektiv nuk akuzohet asnjëherë për asgjë, por ama duhet pranuar që edhe kjo politikë që sot me gjithë metat e saj nuk është një pjellë alienësh. Është pjellë e kësaj toke, e këtij mentaliteti, e këtyre njerëzve. Pra të rish është kultura e shoqërisë në tërësi që i bën politikanët me defekte, apo janë defektet e politikanëve që infektojnë shoqërinë, kjo është ndër reciproke. Po dhe shoqëria ka ndikim të madh që ne krijojmë këtë lloj politike. Thuhet që populli ka atë qeverisje që meriton. Sa zëvend kjo në popullin shqiptar? Këtë sa thash, po e thash në një mënyrë më të artikuluar, më ndryshe. Çdo kom ka qeverinë që i takon. Pra ne kemi këto lidere sepse u kemi dhënë mundësi për të qenë. Pikërisht. Mënyra si i dotokasim, mënyra si u servilosemi dhe mënyra si i shpartallojmë. Të gjitha së bashku çojnë këtu. Ju si Parti Demokratik jeni përpjekur vazhdimisht për të sjellë një zë ndryshe, kjo duke vazhduar me çadrën që keni ndërtuar prej kaq shumë ditësh. Po përpiqeni të sillni diçka të re, që do thot një qeveri teknike, ku të përfaqësojmë popullin. Është kjo apo jo, për cilën po flisim edhe tani? Si po përpiqeni ju ta bëni këtë gjë? Së pari qeveria teknike nuk është një koncept i ri. Shqipëria ka njohur dhe qeveri stabiliteti, dhe qeveri teknike, dhe qeveri të pajtimit kombëtar, ka njohur qeveri tranzicionale për periudha të shkurtra, derisa të kalojnë zgjedhjet besueshme. Po na duket sikur po mbetemi në tranzicion tërkohës me këtë politikë që kemi. Po padyshim do të gjatë tranzicioni prej politikës dhe mos harron që nuk bëhesh dot për 20 vjet europian. Europa mbrapa ka histori 400 vjeçare. Po të paktën kemi bërë progres edhe mund ta quajmë si një ecuri pozitive apo asnjëherë duhet të jemi pesimist, progres kemi bërë shumë, jashtëzakonisht shumë. Megjithatë, çfarë kemi në lëkurën tonë historike, natyrisht do na pengojë dhe do na mbajë. Sigurisht që do politikanë sa përqind besoni se do të realizohet qeveria teknike. Unë besoj se do realizohet. Për sa kohë që do mbizotrojë një arsyetim politik, politika ka ligje të forta siç ka fizika, ligjet e gravitetit, detyrimisht do të përfundojë. Biles, disa kolegë mi japin një përkufizim më të mirë, me qënë se ishe pytja e vajzës për qeverin teknike, të quhet qeveri besimi, pikërisht me mos besimin e madh që kemi në Shqipëri për institucionin e zgjedhjeve. Vetëm një pyetje kam këtu, pse qeveri teknike? E keni frikë nga është luajtur shumë në media, të paktën nga gjithë personat e përfaqësuesve të Partisë Demokratike, që nuk është vetëm frika. Jo, i referohem argumentave që Partia Demokratike në sajt të përfaqësuesve të ndryshëm kanë sjellë duke thënë që ne nuk kemi besim më tek zgjedhjet lira dhe të ndershme, prandaj kërkojmë qeveri teknike. Pyetja që unë shtroj se realisht nuk e kuptoj. Nëse ne jemi vërtet, domethënë Shqipëria është kthyer në një vend ku transportohet drog pafundet me radhë. Këto para janë bërë nga personat e partive të tjera. Atëherë si pretendoni që në sajt të qeverisë teknike të siguroni këto zgjedhje të lira? Nëse keni frikë që komisionerët do blihen dhe qeveria teknike do i mbrojë, por nëse ata i kanë bërë paratë, atëherë ata do blihen sepse paratë nuk bëhen tani vetëm këtë muaj, po janë bërë me kohë. Kështu që pse realisht kjo qeveri teknike do sillte zgjedhje të lira dhe të ndershme? Për dhe nisë një arsyetim dhe i vlerësimi i realitetit që në këtë klim, në këto rrethana, politike që janë sot, është e pamundur të ketë zgjedhje të lira ndeshme, ku çdo njeri
shpreh vullnetin e tij dhe vullneti i tij reflektohet në rezultatin e zgjedhjeve. Pavarësisht nuk mund ta fitoj. A sot nuk mund vëmë dorën zjarë, ki po vajtëm zgjedhje fiton PD. A jesh i proces si se dim qar... Nuk ka për shikim. Qar për mbrume. Ama pritë shmëri keni. Po pa dyshim që ka, dhe nisa e në politik ti lufton për të ardhë për sëri, për të bërë një fitore të re. Por zgjedhje nuk mund të ketë. Do më thonë, në këto 4 vite është kulmuar një fenomen i ri, dhe këtu do vija përgjësin personale të Ramës i lider, lidhja e shtetit e politikës me krimin në mënyrë maksimale të saj. Sa që unë e them, so kemi një kartel që i qeverisë, ku nga njëra anë është politika, karteli i dytë është karteli i drogës, tepër i fuqishëm. Jashtëzakonisht i fuqishëm, mendohet që është një xhiro e drogës në vitin Shqipëri, sipas vlerësimeve të agjencive tuaja, për 2 miliardë sa dollarë, që thotë fitimet që mbeten këtu janë tepër të mëdha, dhe është karteli i tretë i atyre grupimeve të pakta për tepër të fuqishme ekonomike që janë të lidhur personalisht me Ramën. Dhe sikur të dojë Rama të pranoj logjikën që po vajte në zgjedhje mund të humbasësh, këto dy kartelet e tjera nuk e humbasin këtë paraqë që kanë. Do investojnë këta në mënyrë të pafund që zgjedhjet të mos fitohen. Nesër që mos kalojmë këtu vetëm stafetën e krahuimit, që kemi vënë ne nesër. Nesër janë afatet, nesër bëron afati për zgjedhjen e presidentit. Çfarë qëndrim do të marrë PD-ja për këtë procedurë? PD është prononcuar me mos prononcimin e saj që s'ka për ndërhyrje në procesin. Do të stida se emra konsensual nëse do të ketë ndërsa. Po mbledhja sipas shohim nga aty të shtypur në orën 5 e komisionit, meqense po adaptojmë pak me situatën. Komisionit për është normale që do ta lëmë mendin pa president? Nuk jeni mendi pa president. Po pa zgjedhur president. Po presidenti ne kemi bërë. Do pritet kandidatura të tjera. Ne zgjedhësh i ministrës e i president. Korrigjimet që u bën kushtetutës në 2008 e bazarduan kushtetutën. E bëri PD atë përndysh. E bën bashkarisht, PD me PS. Në lajmin e mesit thotë që përgjigjësi më të madhe se ka PD-ja. Po më PD-ja mund. Ishin qeverisje. Por atë, po them është unë vërtet jam ekonomist, po jam një nga hartuesit e kushtetutës parë, aty që quhin ligjet. Dhe profesioni se nuk e ndalën atë kohë Berishën për apërgjësimin. Por ama presidenti që duhet merrte një rol shumë të madh si figurë balancuese, në Shqipëri kush është rreziku që është faq në to 25 vjet. Roli tepër i madh që ka lideri që është kryeminist majorancë në pushtet. Ai e mëron presidentin, ai e mëron gjykatat, roli shumë i madh i tij. Që të eci normalisht politika do i balancim të fuqive. Në çdo njeri po ula me fuqi, pa kufizuar abuzon. Po u kontrolua, do të thjetë. Një ndër elementet kërë, zotë Rulli, janë edhe ndërkomtarët. Si ndikon brenda rritit të PD-së reagim një tyre? E referojmë këtu edhe rasit të kërë diplomatit apo ministrit të jashtëm në Gjermanë? Jo vetë në brenda PD-së, po për tjera shqiptare në mënyrë konsekuente, ka që faqë një loj... Konkretisht për zjedhe 18 qërshon. Ka që faqë një loj foshnjerie, mësa me servilismin dhe ndërkomtarët. Ndërkomtarët janë partnerë. Janë partnerë më të fuqishëm se ty, janë partnerë që të ndihmojnë ata, nuk ndihmojnë ti ata. Pa. Dhe pa dyshim, ka dhe mirënjohje, ka dhe respekt. Po janë partnerë. Raporti jonë në ndërkombëtarët, në ambijen politik, ti po të shohësh, çdo politikan mundohet të nxjerrë foto që ka me figura ndërkombëtarësh, mundohet të bëj lajm fakti që ka takuar një ambasador, që është një ngjarje mos e rëndomt, etj. Kjo ka hyrë në pjesë të dekorit politikës shqiptare. Sigurisht me ndërkombëtarët, në qëndrimet që kanë mbajtur në lidhje me çështjet e fundit, duhet të kuptojmë dy gjëra për ndërkombëtarët sot, sidomos për europianët. Në krizën që ka gjithë Ballkani, që i bashkangjitet një krizë edhe më globale, që shfaqet në zona ndryshme dhe në vende ndryshme, nuk mund të kenë luksin të shohin Shqipërinë më me përqendrim e më me vëmendje e më në detaj. Ju intereson vetëm një gjë? Deklarata e Shqipërisë ishte e qartë kundër opozitës. Është një në parlament. Mbas dy muajve mund të thënë që është me kuptim. Po themi se kemi problem. Jo, po ju marr, e ke para një viti historinë e Maqedonisë. E ke para një viti historinë Gjermanisë, ku gjermanët para gjithë tjerëve ishin dakord me qëndrimin që po mbante opozita maqedonse për të bojkotuar parlamentin, për të dalë në rrugë dhe për të bërë një vit të tërë protestë. Dhe për të kaluar në qeveri teknike se nuk besonin ke Gruevski. Është Shqipëria si 27 në modelisht? Nuk ka nevoj të jetë në 91-in. Bile sot ke fenomene shumë të kia se që ishe në 91-in. Jo, më kishe në 91-in. Po them ke fenomene më të kia. Më sregut, frazë.
Kje fenomene më thje. S'ke pasur prezencën e drogës më natë njështë. Nuk se e pasur njerëzit që duan të blejnë. Se gjatë mandateve që kishtet ju, ose kur ishtet në qeveri Partia Demokratike, krimi nuk figuron të farë, ose nuk ishte diçka që ju po bënë në të blejnë? Ja, ja, është qeter gjë të flasim për prezencën e krimi. A kishtë ndoj ndryshim qeveria ju e me qeverin e tani? Dhe është qeter gjë të thuash, krimi ka kapur pushtetin politik. Mos me ndoni që Lazarati ka kapur pushtetin politik, cakton dhe ministra, cakton dhe deputet, si që bëhet sot, ja. Ama e gjithë indikator... dhe nuk guxonte njëri që mos e dinte të paktën në Shqipëri që Lazarati ishte një politikoj dhe pa dyshim dhe nuk dua nuk dua të miratoj dhe personalisht se kam miratuar asnjëherë atë fakt që qoftë atë zonë të izoluar, thjesht për interes të tyre, ata njerëz mbyllin drogën. Sepse ishte një prezencë e një veprimi ilegal. Dhe shteti nuk ndërhyu në asnjë moment. Nuk ndërhyu ose ndërhyu pak. Kemi pasur një ndërhyrje që është konsideruar si një reaksion në ndërhyrje e tike gabim, është kapur shumë më tepër drogë deri para vitit 2013, e për tepër s'ke dëgjuar asnjëherë para 2013-s, shifra u kapën 4 ton, u kapën 10 ton. Ato shifra i gjem vetëm sot. Nëse ne duam t'i besojmë asaj që prodhohet për media, dhe të kanë dikim dhe mediat shumë, që mbilen ca parcela me kanabis që nuk prodhon as lule, biles, të cilat janë vetëm për dekor, që të shkojnë të bëjt një operacion me Sajmir Tahiri në krye duke prer kanabisin, mos haroni që mbrapa asaj parcele, për një hektari që prishet, janë mira hektar tjerë që nuk prishen dhe mbrojnë nga policia. Kjo gjë nuk ka ndodhur kur parë dhe kjo gjë s'do ndodhi kur. Ndoshta edhe ne jemi lodhur gjatë, më fal Lergjes, po ta marr stafetën. Ndoshta edhe ne si të rinj ose gjithë ata që na ndjekin jemi lodhur nga politika, duke parë vazhdimisht gjitha debatet që bëhen, lufta që bëhet Partia Socialiste, Partia Demokratike, pra mos konsensusi që është i vazhdueshëm nëpërmjet jush dhe nevojitet një zgjidhje apo jo. Tani në lajmet flesh po jepë që Partia Socialiste dhe LSI po kërkojnë negociata me Partinë Demokratike. Ju, sa do ta bëni këtë gjë, për hir të gjitha atyre personave që kërkojnë të gjendet qetësi, të gjendet një zgjidhje, sepse zgjedhjet po afrojnë edhe mjaft zhurmë është bërë. Edhe asnjë përgjigje, asnjë zgjidhje nuk po marrë. Mesazhi i protestës në bulevard apo i çadrës, mesazhi politik ky ka qenë që në këtë statu quo të bëjmë sikur kemi një shtet normal dhe të hym normalisht në këtë lloj zgjedhësh që pritet bëhe. Ndoshta do të ishte mirë të ishim, jo të bëhem. Prandaj, duhet gjemi zgjedhje që të paktën palët që do shkojnë në zgjedhje, të mundësojnë që zgjedhja të mos jetë influencuar as nga droga, as nga paraja, as nga frika politike. Kështu që PD-ja këtë ka dashur, derisa nuk arrihet kjo garanci e nevojshme dhe minimale për të pasur zgjedhje të besueshme, PD-ja nuk po do të marrë pushtetin përmjet çadrës, po do të ketë zgjedhje nëpërmjet çadrës. Zgjedhjet pasaj do vendosin kush e merr pushtetin. E merr PD-ja, e merr LSI-ja, apo e merr. Mos çdo parti politike është ndërtuar. Pushtetin ka marrë pushtetin. Ndryshe do ishte një korr baritor, është ndërtuar për të marrë shtetin. Po thirrjes ne mund të jemi të lodhur nga politika në 25 vjet. Më e shumë të drejtë mund vetë ta përbuzim, vetë ta neverisim politikën. Po nuk ka shtet pa politikë. Duhet të angazhohemi ta bëjmë politikën më të mirë, po jo ta hedhim politikën në kosh plerëve, se s'ka shtetë pa politikë. Një konsist apel ju ka ndërë edhe topuaj gjëma. Që një përqështë një përshumë direkte, në këto 22 vjetë, 22-25 vjetë, për që një kosh falje sot shqiptarëve, për një vendim që keni marë në dhe tyra civiliste? Ja, nuk një e të tjilë, remorë. Nuk keni bra si gabim? Gabimi është tjetër një. Më të një gabim? Falje kërkon kur bën krimin, ose kur bën një mëkat madh. Një gabim? E keni kritikuar vetën, për diçka që... Po një do dojë atë të djenë. Ndoshta kritik. Nuk mund përmendo se mëra parë janë... Gabi, si e ke menduar një politik, për shumë, e ke fut parakoj një tatima, për e ke futur me vones. Po, janë të kësaj natyre, e ke ndërtuar mirë procedurën, të ka dhënë rezultati i pritje, gabime i quat të kësaj natyre, dhe natyrisht, më qeverisje, asë një nuk merë, shumë erë shpërblesh me rezultat shumë të madhë, se sa i që ke pritur, shumë erë nuk merë rezultatin, që ke menduar dhe që ke qenë optimist, që kështu do ndodhi. Pra, po që të kërkoj ndjes, do të thotë ti kem hyrë në drejtën e tyre tjerëve, ti kem prishur avenirin tjerëve, këto gjëra... Nuk e keni bërë. Jo, nuk e ndjek të bërë. Sa doj që më shpirët jam, kristian, nuk e bëjë këti që. Zotëri Ulli, unë e këthej përse i vëmëndjen të këqadra, me qënë se përveç koalicioneve PD dhe Parti Socialiste dhe LSI që përkërkoj në fakt në ngullim që opozitat futet në zjeri, në fakt janë dhe të huajt, ndërkomtarët që të pak në këto dit në media është transmituar që po i bëjnë thirje edhe Zotit Basha për të lënë qadrën dhe për qenë pjesë e zjerive.
por shohim një qëndrim që disa konsiderojnë si qëndrim rebel dhe pastaj të tjerë që janë pjesë e Partisë Demokratike konsiderojnë si një qëndrim të duhur. Realisht ju, në gjykimin objektiv, është kjo një qëndrim rebel i zotit Basha edhe ka shitë të huaj dhe toni që përdor, apo është qëndrimi duhur që leadershipi Partisë Demokratike nuk besoj dhe bje zotit Basha ka artikulime në lidhje me këtë aspekt, sidomos. Të reagimin ndaj ndërkombëtarëve tjerë, ka reagime mjaft të matura, mjaft qeta. Është një proces edhe për ndërkombëtarët që të bindin. Së pari, po thash, ndërkombëtarët në këtë realitet të sotëm të situatës në Ballkan dhe në Europë, preferojnë më shumë stabilitetin, qoftë stabilitet me defekt siç është stabiliteti që kemi ne sot. Këto kanë bërë dhe më parë. Ndërkombëtarët i kanë dhënë goxha mbështetje i zotit Berisha në periudhën maksimale të autoritarizmit. 92-93, maksimale. Dhe 95-96. Pasaj që ndryshuan qëndrim, doni të frenoni këtë autoritarizm. Është një të gjë dhe sot. Është një të gjë dhe sot. Kështu që duhet ta shohim dhe ndërkombëtarët as duke i fajsuar, pa as duke i mbi mitizuar në rolin që kanë. E dyta, kanë probleme të agjendës europiane më shumë se probleme të agjendës që ke ti. Po përderisa ne si shqiptarë po kemi gjithmonë ndihmën e juaj. Mënyra si prononcojnë janë probleme të agjendës që kanë. Kush është agjenda, sidomos e Gjermanisë që ka i lloj lidhje. Janë dhe përfaqësues të CDU-s. Ta sjellim me dy fjalë. Nuk kanë më hyrë këto detaje. Që janë përsëri të Partisë Demokratike. Një lloj bëhen ata. CDU e SDL është një lloj bëhen kur vin final. Ata kanë interesat e shteti, i cili ka dhe leadership në Europë. Në problematikën që kanë me Ballkanin kanë gjykuar të mendojnë që problematika e Ballkanit vjen nga elitat politike. Cilat janë ot kompromituar, ot kompromitueshme. Për këtë arsye duan kontrolluar këtë politika. Cili është instrumenti, gjithë instrumentat e tjerë, ju nuk ju duken që ecën, zgjodhën këtë instrument që e kanë vënë emrin reformë drejtësi. Është flusk për reformë drejtësi? Nuk është flusk, po do arri të kontrolloj politikën, po nuk do sjellin drejtësinë për qytetarin. Drejtësia për qytetarin është proces shumë i madh. Shqipëria vuan për drejtësinë që ka tjetri kur i kanë vjen pronën, që ka tjetri kur i kanë vjen shtëpinë. Ajo është drejtësia e vërtet që kërkojnë njerëzit. Pse e kupton në Shqipëri njëri fjalën vetin kjo? Është fjalë e huaj sa ka hyrë në Europë dhe s'ke një vend që e ka vetikun. Pra nuk kanë si ta njëjë. Ç'është vetiku? Fjala më e përdorur. Më fal ta mbaroj. Më fal ta mbaroj. Fjala më e përdorur këto fjalë. Po është fjala më e përdorur pa ditur ç'a e përdorim. Fjala vetiku është asgjë më shumë se sa një përzgjedhje që ju bën figurave që do bësh gjykatës apo prokuror, po duke ju parë deri në çarçaf. Pra duke ju parë, nga i kanë siguru të ardhurat e tjere tjere. Pra e kësa e qaloj drejtësia jo ndërim sot? Ja. Zho njeri që vaj u zgjodhën bandën në i panajirë të korruptumve, gjyqtarët jo. Zho gjyqtarët që ka jurë në punë bërë e të parë. E zho prokuror ka që një ndeshëm ditë të parë. Sistemi e ka bërë mos. Sistemi e bërë i korruptuar. Se, pra ti problemi në ke... Ti problemi nuk, sistemi nuk është popull. Sistemi nuk është popull. Pra e sistemi që e prodhon të politikë. Kush është sistemi? Sistemi. Kush e prodhon korrupsionin më të madhe, pa drejtësi më të madhe? Qeveria. Parti politike. Më falë parti. Qeveria. Kjo gjukat e ka forcën të i rezistoj politikës, kur ajo emrimin e merë nga politika, ose emrimin e ka marrë me lekë. Po, ditën që ti emëronë, një prokuror, dhe në Shqipëri ka ndodhur kjo, ka ndodhur shumë bit, duke i marrë lek atij për emrimin, apo i gjyqtar, ai gjyqtar nuk ka vajtur për vendosur drejtësi. Kjo ka ndodhur si pasojë përsërisjeve që ti gjen në hierarki, edhe detyrosh ndoshta të paguash për të gjithë një problem tëndin. Politikanët dhe partitë deri më sot nuk kanë investuar seriozisht këtë drejtësia. Kanë dashur vetëm ta përdorin drejtësinë dhe për këtë arsye drejtësia e ka shpërblyer me korrupsion. Kritikat për PD-n? Po për gjithë po them. Që nga dita e parë në ofenjishit deri më sot, të gjithë një të punë ka bërë. Pra ty duhet ndryshu kushtetuta. Kur thuhet republikë e re, nuk do të thotë që është republikë me fëmi, po është republikë me ligje të reja, me regullat të reja. Do të ketë një balancë që kryeministri mos jetë pushteti absolut dhe që abuzon, duhet të ketë një president relativisht fort. Duhet të ketë një drejtësi që është e pavarur nga partitë, pa ma duhet këtë në krye dikë, shumë i do të ishe presidenti, mund të ishe senati, mund të ishe gjykata kushtetuese, ka disa zgjidhje të kësaj reforme. Reforma e re nuk është se bën në krye dikë. Sa mund të arrijë këtë? Për periudhën kaq të shkurtër. Do arrijet se këto gjëra duke dështuar do kalosh më në fund në zgjidhjet e duhura. Do kalosh një ditë. Dhe unë uroj atë ditë mos jetë e lartë. Për ju është gjithmonë e afër, po për mua, që jam i moshuar. Po flisim pak edhe për zotin Basha. Cili është raporti që ju keni me të dhe a është vetë zoti Berisha një ndër imponuesit te politika dhe te zgjedhjet dhe tek fjalimet që zoti Basha ka?
Pra sa rol ka? Për këtë dytëm pyesni Bashën, a imponohet Berisha apo jo? Po ju jeni antar i partisë dhe sigurisht. Pavarësisht Berisha, ajo gjë mund të jetë gjë që ai e bën në planin personal. Jo, nuk është gjë që them unë, ha? Pa u diskutuar për këtë. Jo, e di këtë koment, nuk kam ndërmend të mbuloj atë që komentohet. Pavarësisht sa është apo jo e drejtës. Berisha sigurisht është një zë influencer në PD dhe ndaj Bashës. Për më tepër është një njeri që do të ruaj protagonizmin politik. Me Bashën personalisht, që në ditën e parë, që jemi lidhur politikisht, që është pikërisht 2005, kam pasur gjithmonë një raport shumë të mirë, edhe personal, po dhe politik, të cilin besoj e kam ende, e ruaj të drejtën që ku kam një gjë që e mendoj, e tjerë kam drejtën të atakoj, kam drejtën të shkëmbej mendimin me ti, të më dëgjoj me vëmendje. Sigurisht ai është në pozicionin e liderit, lideri ka drejtë të dëgjoj, dhe pasaj ka i përgjegjësinë për të marrë vendimin. Dhe kaq do doja të komentoja për këtë duke menduar që kam thënë. Pasaj se kush është, unë besoj Basha sot e ka mundësinë, staturën, besimin e atyre që rrethojnë që brenda leadershipit, qoftë më gjerë në PD, për t'i marrë vendimet vetë, sigurisht vendimet është më mirë kur merren duke dëgjuar disa, se sa duke mos dëgjuar asgjëri. Dhe të paktën Basha nuk ka natyrën që të marrë vendime pa dëgjuar. Dhe pa dëgjuar asgjëri. Këta më e zakonshme që ju si politikan dhe ekonomist e thoni rëndom mes miq kolegësh dhe popullit thjesht. Mund të mos jetë shumë artikulueshme. Kështu që unë mund të mos preferoj. Gjendja është, domethënë, unë do thoja pak që lidhet me pyetjen që më bëri djali. Gjithmonë do mendoja dhe kam menduar që sot meritonim dhe na duhet të ishim shumë më mirë se që jemi. Kujt e thoni këtë? Edhe vetes. Sigurisht për çmërit që kishim në 91-shin ishin dhe naive. Domethënë, mendoj që duke qenë ministër financash, kam qenë vetë shumë naiv, domethënë që në politikat që merrnim u kisha iden sa po të heqim ato ligjet kufizuese që ta shëgum nga komunizmi. Sa po të liberalizojmë, do të ketë një turm investitorësh ke dera që ne sa ta hapim ata do buçasin e dojmë brenda. As ndodhi fare ajo. Për 20 vjet zorse u dukën investitorë serioz, ai ishte fenomeni i dekadës së fundit. Pra ato këto janë pritshmëritë naive. Ose që demokracia është një gjë e lehtë, bollë iki diktatura, jo, demokracia është me vështirësi, diktatura është shumë e thjeshtë. Një njeri i bën të gjitha. Demokracia është me vështirësi. Është pasi është zoti Ruli modeli i durë politikan, sigurisht në kontekstin politik shqiptar. Rrethanat ku ndodhen insa. Politikani ka qenë më politikan, po them në dy dekadat e para, sidomos politikanët e dekadës para, ata që sa vinin, ata që sa vinin zbeur shumë. Dhe e ka bërë leadershipi që po çon është deputeti sot, deputeti sot është. Pavarësisht si komentohet në opinionin e tjerë, është një person pa shumë rol. Dhe kanë qenë pikërisht liderët që kanë dashur ta minimizojnë këtë. Po shohësh emrat që janë si deputet nuk lënë të mendosh se nuk e kanë. Ajo është një nga arsyet, cualiteti me cilin përzgjidhen, s'ka bërë në herë vaki, në 25 vjetë, kishin parlament njerës që kanë karierë, kanë pasur karierë kriminale. Kjo është një gjëmë, këta njerës du të kërkojnë fali. Nga jërë kështë ka me kjo problem. Me kjo se më bërë pyetje në kërkojnë, këta njerës du të kërkojnë fali. Tu ke bërë gjëmë, tu ke prish institucion, tu ke prish moralin e shtetit. Po, a ishte kjo si pasojë ndryshimeve të kushtetutës së 2008-s, që bëri PD-ja me përsa? Dakord, dakord, ka dhe... Nuk do të thotë që në rrethana ku mund bëhet krimi, ti je i pa falshëm po bëre krimi. Rrethana është tjetër gjë dhe ti si iniciator i krimit je tjetër gjë. Rrethana mund t'i kemë dhe unë për të bërë krim, po nuk e bëj. Pse është një gjë që kodi i brendshëm nuk ma lejon. Zoti Ruli, në fakt unë do përpiqem të kemi ato parimin ekonomistëve që thonë le të përpiqemi të jemi optimistë dhe supozojmë që zgjedhjet do të kemi edhe do të zhvillohen zgjedhjet në standarde të duara ashtu siç populli shqiptar meriton, edhe siç në fakt ne si qytetarë i kërkojmë. Kështu që unë kam vetëm pyetje ku do jeni ju këto zgjedhje, edhe cilat janë ambicet tuaja pastaj post zgjedhjeve. Në rastin e tyre një konfesion, nuk e kam vendosur ende ku do jemi këto zgjedhje. Gjirokastër? Nuk e kam vendosur ende ku do jem, pra a do jem apo s'do jem në politikë. Nëse do të mundeni me zgjedhje, nëse do të negocioni, janë disa hapa para. Më shumë para kohë të thuash pasaj ku do jesh. Duhet parë, unë përgjithsi kam qenë deputeti zonave të vështira.
Dhe mund, në qofë se do angazhohen për sëri do marrë në zonë përshin. Gjirokastra ka qenë që më 92-shin, që e ka marrë për erët parë, ka qenë e quajtur Bastion i Smajtës, Bastion Komunist, po dhe më 2005 nuk ishen pak Bastion Komunist. Por, ende, ende pa dyshim që më pëlqenë. Pa dyshim dhe kam besimin që, që mu dhe mund të arrijë dhe të fitoj. Dësa tani, po e deklaroj ju me sinqeritet dhe s'kam vendosur domethënë në vazhdimsinë e karrierës sime politike. Mund të vazhdoj, mund të mos vazhdoj. Po jo sikur më thatë, është bollë e gjatë. Do jetë dëshirë për një ministri që sini pa. Vendosur ende njëherë që do të futeni në zgjedhje apo jo, pastaj do vendosni. Po zgjedhje do futemi në një ditë, ne nuk po dalim kisha parti jashtë jashtë standard. E kishë vetëm një pyetje, ku ka ministri do të shohë të kishin nga gjithë ato që s'keni patur? Breng, ministrore, le të quajmë. Jo, breng nuk është, po qoftë për si një fushë e re, gjithmonë, një fushë e re të krijon sfida të reja, shumë interesante do ishim ministri i arsimit. Ministri i shëndetësisë, si ministri që ka nevojë për reforma të mëdha. Dhe që duan urtësi. Po, e fundit në ryrje, nëse keni për ta përmbyllur. Kishte për ne ose diçka motivuese. Kryesisht për studentët ekselentë. Me shenë se keni qenë dhe pedagog. Pa dyshim dhe unë atë e quaj... Dhe marrëdhënia me studentët. Pavarësisht se është diçka që i përket një të kaluare, për mua është periudha që e cila ruaj kujtimet më të bukura, po dhe periudha e cila ka ndikuar shumë formimin tim, periudha si pedagog. Qoftë dhe raportin që më ka krijuar me të rritë. Një raport që e kam vazhduar dhe mbrapa, besoj se mund të kemi qenë ministri që ka promovuar dhe lançuar më shumë se të rrisit fundet. Nuk nisem nga batuta populiste që politika bëhet me moshë, në kuptimin do vëmë 30% të rinjë e tjerë, ka politika të reja dhe politika dhe ide të reja dhe fenomenet të reja. Kjo s'ka të bëhe me moshë. Mosha të qonë këto. Po sigurisht, dhe isa ka një moshë, dhe më thë, ka një moshë të investimit, kjo është moshë e juaj, dhe ka një moshë pasaj, kur juve këtë investim e realizoni mirë. Është i madhë investimi, dhe do merë akoma investim. Por sigurisht ka i gjë. Në shumë aspekte, për rritet një brez shumë i ditur. Shumë i qartë, se sa në kohën tonë. Ky është një besim për nesër. Që besim për nesër që unë uroj që politika që është ende sot, të mos e prishë. Perspektiva juaj nuk varet vetëm nga vullneti juaj, varet shumë dhe nga të që është rrethana politike, sociale dhe ekonomike e këtij vendi. Por nuk patë lirinë të garantuar dhe liria është jo thjesht e drejta që kemi për të votuar. Po dhe drejta për të qenë të barabartë në kuptimin. Shqipëria sot, unë boja them, është një vend ku nuk fiton e drejta, fiton i fort. Në çdo aspekt, edhe në biznes, dhe në jetën mediatike, dhe në jetën politike. Duke parë e mbyllim, faleminderit shumë që erdhët, edhe unë ju falenderoj. Faleminderit studentëve, faleminderit publiku, takojmë të mërkurën e ardhshme me këndin e ekselencës, ndërsa bashkë nesër, kalofshi bukur.